Provavelmente uma minha mãe cozinha deste bogote dor com pessoa, da por dor que ela não prostima a tona de preferir uma sua família. Vou buscar que sei que toca uma boa mamia, me estás com o telefone e daí eu quero me entregar se é que não é bom. Mamãe, se é que não é bom, gostou, tá? Pita, mas vai nada. Muito por graça. Nu puteam să spun că mi am fost persoane ce bun pită mat mira în bot. Era dat din cojim pe dui, dar atunci tu ce dire, ne fi perfect, te poți tu magneta, dar mă cuit tu disca ce când două dia, eu dia, par dia. Edhe tani, deja mi trebu edhe jupa. Ki djeri halë stam këto, edhe filloj me lujt me këto magnetat këto që i kam mëne. Edhe që kjo, këto i vike shumë interesant, se këto me papuqe që shtot, e ta i vishë në silivrit shumë, fa se mu me të më ro. Edhe s'ka shku 10 minut, dhe veç kur ka ro. Plop, zish ka bo. Erina, ku shka me bo sa dorkën? Shka këna me bo? Ka e bo salat me tuna. Ta shka i të bo të mas pari? Jam të e gri trongujt, ta, domatet, mandi e qes në marullën edhe e përzina me soza me sana. Erina, ta sa arpe ta o gjemë dhe përdovën atë rëgu se që kanë drejt me rruza. Ando? Kjo është e para. Ua, sa e bukur nëllë. Si unikorn për të këtë. Kjera së para. Kjo është e dyta. Ej, rrëtë shka. A, me flutër, sa kjutë. Një rrëshë e vokën shka. Ti e të shak jem? E këmë bo një atësis, këmë që në temë. O, sa këmë shtë thonë për duhne, ma anë i nëjë s'ko ligja. Ti do këmë bo. Po, okej. A, kam e të regu e dhe thonë me kam haru. Unë o, za? Po. Okej, nërë të të regu e të shë dhe ato që ma ke dhonë te. Këto ma ka bo një shuqe e Rines, Rina e ka prosit për muë, po tani edhe ajo ka dosh më madhon, kështu që kjo është një dhurat edhe e Rines, po edhe shuqe të zretë. Falim deri dyjave, që edhe e Rina përdo mi të regu dojtat. Kua për mëngjes? Banone. Drejta. Boronica. Dhe ta e fi që bujna bëz bëz. Ua, sa e miru busi akullore. Për mi e kam shtu veç të gjopë kikiri, ko pak në tela do kompleksa dhe të fara dhe është kate. Lani, arroja. Nu ne mergi ea? Vei pe mine. Da, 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 nu ne mă. Hai pe mine. Mă îngheră. Da, și școa pe cofe. Poți să te mai fii bași momentan. Aia că mai pii espresso macchiato. Un că mai pii espresso. Veci ti zhjede që fărgut abdoj në mai pii. Ok, ta fi mă mjëm. E petë me kaft. Që që pia marim kutër e kaft. Kurse unë për marë qëto të kaltë rëtën edhe për mënoj kështë është në gjuhini. Normal për shumë ujtë me marë dhe qëto, po jo, se për qëto atë për shumë këpdu me pas njëtë me mamin tëmë. Kofë e mamin tëmë bu dhe ta shë shkua me bu dhe kofën tëmë. Në zë borë të hikën edhe po, në grisha kërët. Edhe është përmërin në këto temën, që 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 që? Edhe shkrujnë e pisa. Po edhe kofja e më bo. Tadam! Që të regoj edhe menyn e darkers për sante. Mas pari kena që shtu da mesh të barë të optu, mos e ka qika, vërsisht që që thoni jo. Tani këtu kena do brokoli që është të buhala. Edhe gjithashtu i kena edhe do patate në furë. Pas i kini po dhe gjusës edhe qante, me siguri jo mërë me njëse ku jam të shku pone, prap që të regoj, jam të shku në fitness, pas një ku e shumë gjatë, po me në fund përshkoj. One hour later. Unë në fund ju thash që jam të shku në fitness, apo edhe mirë kam thonë, nëse për fitness unë isa. I mura qantën, i vishë patikat, i mura bicikletën, unë një satë më fillova me fëzit, po, halon pa dollë prej loqës mirë, të do është më këthy në djatë, për një moment, është o vetën tukë. Të me thonë, jam më vëdzua,
Ama nuk i kam pas fajet on. Dhe më thonë, okay. Normali kam pas fajet on, se unë jam kon të evozi. Okay. Ama problemi më kon se kogati që një mu që nuk i kam përdojrë bicikletën heq, edhe tani se kam kontrolu ma, edhe kur fillova me evozit, nuk e vrejta një herë, po tani, pasi që urzova, normali qova krejt, fillova me pruapet, se njëherë nuk e kuptova që nuk i pata fajet one, edhe e shqot që kur e livreqat drejtimi, dhe më thonë, në djatë ose në majtë, une pak me livrite jo shumë shkojke, e dhe më thonë, në që të jam urzu, se une pak kam dosh më këthy, edhe ajo u këthy shumë, edhe, tadam, Leila më tuk. Edhe normal e vrojta gune, një qita gjak, ama, Miriam, shka me bëhet, ta është së kone shkru me shku në fitness. Edhe djetë ishte me shku, po tani moment fundit, ma me janë tha, kena me shku të konë, kjo që edhe dje mejta, edhe sot mejta, edhe mejta. Sot bashkë kena me bë një amelsin që është shumë shpejt edhe shumë lejtë, e kam fjallën për qia pudin, ku gjithka që kena do të është pak qumsht, pak mjalt edhe fara qia, kurse për mi pas taj muni me zbukru që është do një. Une nuk kam nëj mas caktu me, une vetë se e bëj prapërsesht, për në qofë se doni me bu mas sakt, mundi me këshyre edhe në internet. Mas përja që shtu një dy luk fara, pas ta jashtoj dë qumsht, edhe në fond të jashtoj edhe dë mjalt. E shkëtoj përzina dhe pasaj lona me pushu këto në frigorifer një gjysore apo një orë edhe pasaj qyshe përmana dhe më haret e zbukurujna qyshtojna për mi. Unë tash e nxjera dhe pudingin prej frigoriferi, kurse tash kam jashtu do gjak kikiriku qyshto që e kam shkripe, kurse pasaj kam jashtu edhe do qokolat zezë. Dhe që për mune me pa, një ashtova gjarpin e kikiriku, ta shkita prap këmë shtim frigorifer e disa që krije qokolada. Ta është pas e ashtova qokoladën, kam e hedhve që edhe pak kryp Himalaje për mi. Hop, bal. Dhe gjithashtu edhe pak shtu pëstëk plohën. Qështu. Mene që edhe pak. Edhe... Tada! Gjithashtu pa haru mi tregum se i bazës gjithashtu ja kam shtu edhe njot 4-tën e bananës, më thone shtypa dhe pasta jashtova, për shak se shia bot maj mirë, kurse për mi jo muni me zbukru që shdo një verë, për shkak se mu pëlqen shumë kjo kombinimi gjarë kikirikut me qokoladën e zezë, unë jashtova këtu. Normale kishën hungër që tash që shtu në zezë dhe që shtu është te për e mirë, për shak se njerë kam hungër e dorkën, këto kam e lonë si desert, kam e lonë jam frigorifer dhe pastaj e ha. Dhe derisa për vete e buna qatë pudinkën, për që pisë e kam po qatë kejkin këto, që përdo këtë shumë thjesht, po është fështirë me bo për shakë dhe duke më konë qëto e putë si sinjerë, ja është për mi të më konë pak si ma qëto me bo që të shumë, edhe gjithashtu nuk duke më konë e lakë, të më thonë është e thjesht, ama e fështirë. Gjithashtu dishtë me të regu që sot është edhe dita e fundit e pushimeve për mu, për shak se nesër fillon fakultete. Ka një nënë, po pritoj pak, po edhe o mërzita më në shpër, kështë që arkuha mo. Nesër nërmaj nuk kam orë, për shak se orari jam ishtë prejtë martën dhe i tejten, ku thonë edhe të premë të nisha e lirë, po për shak se jam pise një programit fakultetit, kena më pos do aktivitete prejtë honë dhe i premëtën, dhe unë du të më kom prezentë aty, dhe gjithashtu këna më vizitua dhe do vene, kështu që në qosë se mui kam ju marë dhe juve me vetit të shufme. Tu dhe ishta me bo edhe mbarimin e kësaj video, shpresoj që ju ka pëlqy, në qosë ju ka pëlqy dhe do një më ndjekë edhe videot e mija tjera, mësore në me bo like, subscribe, turn on notifications, kaloni sa më bukër dhe shjemi në për video tjera.